Drejtoria e përgjithshme e doganave ka publikuar listën e subjekteve që ushtrojnë aktivitetin e peshkimit dhe që janë të regjistruara në organet tatimore, që kanë të drejtën të furnizohen me naftë subvencionuar. Nga 55 subjekte në nivel vendi, portali i doganave shqiptare përfshin 19 subjekte nga Durrësi. Sipas njoftimit të drejtorisë përgjithshme të doganave, publikimi i subjekteve bëhet në zbatim të udhëzimit nr. 18 të datës 15 qershor 2015 të Ministrit të Financave dhe Ministrit të Bujqësisë. Për procedurat dhe kriteret e furnizimit të anijëve të peshkimit me karburant me përjashtim nga taksa e qarkullimit, taksa e karbonit dhe akciza. Ky udhëzim zbatohet për furnizimin e anijëve shqiptare të peshkimit me karburant pa paguar akcizë, taksë qarkullimi dhe taksë karboni. Karburanti i llojit gazoil për peshkimin duhet të jetë ngjyrosur me ngjyrues fiskal të standardit bashkimit evropian. Subjektet e peshkimit mundet furnizohet brenda vendit me karburant me destinacion përdorimi në anijet e peshkimit vetëm pranë operatorëve ekonomik, të cilët administrojnë magazinat të lira, magazinat doganore ose magazina fiskale dhe që janë të autorizuar nga autoritetet doganore për të kryer ngjyrosje. Magazina e lirë, magazina doganore ose magazina fiskale ndërpret furnizim me karburant për peshkimin ndaj subjektet e peshkimit sipas njoftimit të autoriteteve doganore. Subjektet e peshkimit mund të furnizohen edhe jashtë territorit doganor të Republikës Shqipërisë me kusht që karburanti të jetë ngjyrosur sipas përcaktimeve të udhëzimit të dy ministrive. Ndërkohë përfaqësuesit e sindikatës peshkimit kanë shfaqur rezerva si për cilësinë e dobët të naftës, ashtu edhe për burokracitë e shumta dokumentare, të cilat vështirësojnë furnizimin me naftë. Pjesa tjetër që vlen për të theksuar shumë edhe vetë cilësia e naftës nuk është ajo që duhet për anijet e peshkimit, sepse është një naftë që harxhohet shpejt dhe fuqia kalorike e kësaj nafte është mjaft e dobët dhe motorat anije e konsumojnë shumë, që do të thotë në rast se një motor anije për një orë gjuetie harxhon 60 litra naftë, me këtë naftë që është aktualisht mund të harxhohet edhe 70 dhe 75 litra në orë. A furnizohet me anijet me naftë jashtë? Anijet me naftë e kanë të lejushme, nuk është ndërprer furnizimin me naftë, por i është bërë një procedurë aq e rëndë, sa që është detyruar anija thjesht, jo që e ka të ndaluar, ajo furnizohet me naftë, por procedurat e cilën diqet për ta zhdoganuar këtë karburant që ka marrë është tej masë rëndum sa subjektet ja bën malore, domethënë pjesën e procedurës, domethënë dhe ka shumë të rëndë. Si ka qenë për procedurë? Ka qenë shumë e thjeshtë. Agjencia prenotonte naftën me agjencinë në Itali ose në Greqi ku është, ku subjekti shkon të furnizohet dhe ka qenë tej masë, domethënë e lehtë, atje maksimumi u vënohet thjesht 2 orë mbas lidhjes së mjetit, u furnizohen u kryshin gjitha procedurat nga agjencia dhe dogana italiane dhe vim këtu dhe këtu ishte tej masë e thjeshtë dhe çdo gjë funksiononte normale. Kësaj rrallë është tej masë e ngarkuar.